Marrëveshje politike nuk kemi ende, prandaj që t'i evitojmë zgjedhjet e reja, ju lus për kohë shtesë. Të nderuara deputete, të nderuar deputetë, i lus kryetarët e të gjitha partive të shtojnë përpjekjet për marrëveshje politike. Këtë e kërkon kushtetutshmëria dhe presin Ndërpritet seanca. Siguri, shërbimi i sigurimit le të ndërhyjë, ju lutem. Ju lutem shërbimi i sigurimit. Të nderuar shikues, kryeministri në detyrë Kurti ka kërkuar kohë shtesë teksa ishin pamje jo edhe aq të bukura dhe të mira gjatë këtij edicioni special duket që pati edhe një përplasje fizike aty po e shohim që është një situatë e tensionuar regjia ta mbani në plan të parë ta kemi të qartë sepse nuk arritëm ta shohim saktë se kush me kë u përplas, por e pamë që pati përplasje fizike, pati tensione në kuvendin e Kosovës menjëherë pas kërkimit të kohës shtesë nga kryeministri në detyrë kryetari i lëvizjes Vetëvendosje Albin Kurti. Teksa po i shohim që deputetët po dalin nga salla e seancave plenare të kuvendit, Do të shkojmë menjëherë me një lidhje të drejtpërdrejtë me Blerinën, me kolegen tonë Blerina Mustafa, regjia ju lutem më njoftoni nëse mund ta kemi.